Zoti kryeminist, presidenti i Republikës e ka nisur ditën e sot me një mesazh ku ju kërkon të respektoni 5 qershorin. Do ta dëgjoni presidentin? 5 qershori është respektuar, 30 qershori është respektuar dhe nuk ka asgjë më për të thënë dhe nuk ka më kohë për të humbur. Presidenti bën mirë ta firmos ose ta kthej sa më parë në mënyrë që të vazhdoj implementimi, sepse koha për implementimin është shtrënguar dhe ne do ta votojmë fiks si që kemi votuar. Zderama, Muslim Basha ka deklaruar se nuk mund të merrë parasysh plan në 5 pika, për sa përket planit në krizën e Covid, atë i duhet mbanë gjithësi në vetëm politike, por dhe penale. Kush është ky plan në 5 pika? Nuk kam idenë për asnjë plan në 5 pika, mirëpafshim. Faleminderit.